The Nolte me DJ Dixon dhe DJ PM-in kanë qenë shumë të afërt në Big Brother VIP Albania, por kjo miqësi nuk zgjohti shumë. Mes DJ Dex dhe The Nolte pasi ky i fundit nuk e zgjodhi ish banorin, duke e quar në nominem, nga i cili më pas la shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Pas daljes i pyet rrëth këti veprimi dhe debateve që sa po kishin njësër mes Angel dhe Donaldit, Dexta. Ndoshta, nëse do të kisha qëndruar brenda ditë të kisha vepruar njësoj si Angel, ndoshta dhe më keq. Gjera duke se ndryshuam për pak dit mes Angel dhe Donaldit, kur moderatorja lëndoi kran dhe Donaldi qëndroi pranë deri në mëngjes, duke u kujdesur për të. Ditën në nesërme, ata do të bëhen së bashku për herë të parë, pasi do të mbajnë koncert në Kosovë.